Ajo të lë është për përpërmën fantastike dhe kurimin e sejnë shdo detaj. Pavarësish mu është përpite gjithmon që në ekranet të duket një modele e vërte duke vënë në pa pahiret e saj. Me gjitha të duke se Ulta gijari nuk i ka shpëtuar do të aludimeve që pëkthej në trend, kjo përshka këtë pretendime për një shtatë zëni të mundshme. A është me të vërte dhe olta shtatë kjo është dhe pyrje që së funu i po bënë gjerë në rjetit. Filimisht, lejme fillon të qarkullonin përshka këtë disa fëtëve të aktores, ku duke qartë bagu i se rumbullakët. Dyshimit dhe këtë janë shtuar pasi këtë javë këtore ka ototura të rritë Valencia, shku o thasë ka kryer disa analiza rutinë. Nërsa duket të qarë përkuj se e rumbu lakët, me gjithë dhe se fansët janë të bindur sa aktore shtatë zën, Olta e Oltaj, cile pas dalis nga Big Brother Vip ka qenë shumë angazhuar në gjiremet e filmit në kota të dashuris. Dhe ta shmës janë të së Dancing with the Stars, nuk ka dhe nga komeni deklarat lidhë me këto lajme. Ishë banorja Big Brother Vip është në një, një djali amarë. Nërsa gjatë qëndrimi në këtë realiti shohu ka shpehur dëshirën e madhe që ka për të sjellë një fëmijë tjetër. Kujtojmë që pisa këtë i trendi a lodimesh për shtatë zërnia bërë dhe klea uta, e vjedhe dhe, dhe, dhe si onita shkolli dhe së bashku me Bora Zemanin. Në anën tjetër, Olda Gijari vazhdo të angazhojt në Top Channel, fill për eksperiencës e sajtë të sukseshme dhe të, të zhumsh për një e 2 të Big Brother VIP. Këtë herës si janë të rejuris në spektaklin e kërcimit Dance with the Stars. Ajo përfoj shumë dhe prolin e saj me partnerin në aktrim, kë Shkodran Luizelin. Filmit cilë jeri si ide patutave të këti të funit brenda shtëpisë të Big Brother, e që o mirë prit mjë nga i gjithë publiku shqiptar.